Politika kufitare në Vermicë ka qenë pikë takimi i dy ministrave të punëve të brendshme të Kosovës dhe atij të Shqipërisë. Gjelal Sveçla e Taulant Balla thanë se arsye e vizitës në këtë pikë kufitare është rritja e numrit të mërgjimtarve e gjetja një zgjidhjeje për t'i shkurtuar pritjet. Se dëgjojmë modalitetet se si t'i japim një zgjidhje që pajisjen me siguracion të mos ta bëjnë më në pikën e kalimit kufitar, por ta bëjnë një propozim ka qenë ta bëjnë brenda një kohe të caktuar sa po hyn në territorin e Republikës Kosovës, ose brenda një distancë të caktuar. Ne kemi vullnetin më të mirë të mundshëm që mërgatav tona t'ju shërbejmë shpejt, me efikasitet, dhe po mendojmë disa variante se si të kalohen këtë vështirësi, biseduam edhe me ekipet tona, zgjidhje ka. Dy homologët nuk i komentuan raportet mes kryeministrave Albin Kurti dhe Edi Rama, por thanë se u takon dy ministrave të zbatojnë marrëveshjet e përbashkëta. Mërgjimtarët presin prej nesh që të gjemi zgjidhje për këtë çështje. Dhe unë mendoj që ne do ta zgjidhim këtë çështje. Sa për çështjet tjera, kemi kohë plot të flasim dhe natyrshëm që ajo që i takon dy ministrave është të zbatojnë marrëveshjet për cilat kryeministrat kanë firmosur. Dhe po punojmë intenzivisht që të gjitha ato marrëveshje të implementohen edhe në realitet. E keni pa që si rezultat i marrëveshjes për kalim të lehtësuar në pikat kufitare, tashmë nuk kemi shtetas të Republikës Shqipërisë dhe Republikës Kosovës të cilët me targat të këtyre vendeve presin në radhë. Kosova dhe Shqipëria në korrik të 2018-s kishin përuruar pikën e përbashkët kufitare Morinë-Vërmicë. Për modernizimin e pajisjeve kishte ndihmuar me financime dhe bashkimi evropian më shumë se 1 milion euro. Ndërsa marrëveshja për unifikimin doganor mes dy vendeve ishte nënshkruar disa muaj më vonë në po të njëjtin vit.